Alianca për Ardhmërinë e Kosovës e vazhdoi fushatën zgjedhore në Podujev. Kryetari i AAK-s Ramush Haradinaj tha se suksesi i qeverisë së vendit do të matet në lap. Pse ka me vlat në Podujev? Për shumë arsyna, po dhe për faktin që jemi zonë kufitare këtu ku jemi. Për shkak të kontributit çmuar të vllapit në për etapa që i kemi kalu si popull. Për shkak vlerave të shumta njerëzore edhe për shkak herojve e sakrificës për liri. Ne, qeveria, duhet të kthejmë lakë atë që është borç i gjithë neve, e që të fillon zhvillimi, që jeta të ndërtohet në bazat qëndrushme për familje e së cilin, që tri tonë të jetojnë vendin e vetë, shkollohen, gjenë punë, edhe që perspektiva tyne për jetë të mos jetë kur e tijën që na me i lakmuën të rive të vendeve tjera. Duke kritikuar qeverisjen aktuale në Podujev, kandidati i AAK-s për kryetar të kësaj komune, Fatmir Humolli, tha se AAK e ka politike në drejtë dhe zhvillimore për Podujevën. Ne do të angazhohemi pa kursim, duke i borë gjitha problemet të qytetarëve të cilët i kanë borë në administratën jo funksionale. Ne do të bëjmë një administratë funksionale shërbim qytetarëve. Ne do të bëjmë një edukim dhe arsimi u funksion zhvillimit të vendit tonë. E jo një arsim i cili është në gjendjen vetëm për me mësua qytetarët tonë shkrim e lexim. Ne do të ndërlidhëm edukimin dhe arsimimin u funksion zhvillimit të vendit tonë. Kryetari i AAK-s Haradinaj e vlerësoi kandidatin e kësaj partie për kryetar të Podujevës Fatmir Humollin si një njerëz që do t'ja kthejë nderin këtij qyteti.